Mirëmbrëma të dashur shqiptarë, kudo që ndodheni, në Evropë, në gjithë globin, sidomos shqiptarë që ndodhen brenda në tokën e Shqipërisë, Kosovë, Mal të Zi, Maqedoni. Të dashur shqiptarë, unë u kam përsëritur përsëri, po e përsëritem sot, dhe e shikoni në krahun tim të djathtë shihni një peshore dhe çekan. Gjyqtarët e Shqipërisë, prokurorët e Shqipërisë kanë 32 vjet që tallen me shqiptarët nëpër gjyqe i shtyjnë çdo ditë. Ne lajmëruam gjyqtaren mbrëm që të fillonte dhe ta mbaronte sot gjyqin që e fillovi më 9:30. Dhe imja kohë, gjyqtare, unë po them përsëri, jam drejtuar kamerës që të shoh ty e më shikon në sytë. Gjyqin duhet ta kishe përfunduar. Pavarësisht se e shtyve deri në datën 23 të mërkurë. Gjyqtare, mos u tremb nga avokatët e ti. Avokatët e ti kanë bërë pazare, kanë marrë shumë para. Në, në shumë drejtime. Po i kanë ndarë dhe parat. Ne e dim. Nuk po e themi sot. Po unë po flas para shqiptarëve që presin pa durim. Ditët që të arrestojnë që të gjithë. E di të dashur shqiptarë që presin datën 15. Po, do arrestohen këto ditë të gjithë. Pra e shtynë qëllimisht Gjoja u vonë dhe e shtynë mbasi datës 23 në orën 9. Po ashtu edhe pashë dhe avokatin e tyre, Gjekutën. Gjekuta është një avokat, një mashtrus. Mashtron njerëzit, vetëm e vetëm për të marrë para. Edhe ai shumë shpejt do arrestohet Edhe ai do gjykohet para shqiptarëve për dëmet që i ka bërë kombit shqiptar, për gjyqet që i ka avancuar çdo herë që paraqitet në gjyq nxjerr nga një. Dhe sot përsëri e shau SPAK-un. Gjyqtare, data 23, duhet ta përfundosh komplet. Duhet të arrestojnë njerëzit që janë fajtorë, edhe ata që janë në burg, edhe ata që i ke lënë në shtëpi, sepse i kanë bërë dëm këtij kombit dhe vendit të Shqipërisë. Unë a thuash që gjithë Shqipëria i ka sytë ke ju. Dhe ligji ndërkombëtar po shikon, se ç'po bëhen. Ti je gjyqtare, Unë të falënderoj sot që ti e hape gjyqin, pak a shumë me vonesë, por e hape gjyqin. Pra më datën 23, unë të këshilloj, ligjin e di shumë mirë, ligjin e Shqipërisë, ky është ligji i Maliqit, po unë di edhe ligjin ndërkombëtar real. Pra më 23 përfundoje gjyqin. Shpjere për të gjykuar kush është i fajshëm, sipas ligjit të dënohet. Por nuk është vetëm ajo, por dhe konfiskimi i pasurive që ata kanë bërë. Të dashur shqiptarë, unë e flas më përpara se kë priti në aeroportin e Tiranës Fatmir Mediu. E priti atë zotni që ka marrë shumë para. Jo qindra, po mijëra e mijëra, miliona e miliona dollarë. Unë u thashë që radhën e parë që ai ishte verifikim. Ai shiko si qeshën, bashkë. I rrahin krahët njëri tjetrin, domethënë, bëjnë karshillëk, karshi shqiptarëve që ua kanë marrë parat, po i shkrin që të gjallë. Pensionistët nuk u del pensioni për ujë, po le për bukë, po le për ilaçe. Pra, këta njerëz të dashur shqiptarë u kam thënë, vendi i burgut është shumë pak për ta. Shumë pak. Të dashur shqiptarë, ai zotnia që ka ardhur nga Amerika foli në tribunë. Unë e nxora dhe parë dhe tha, po e kthej shqip, ju do të dëgjoni edhe inglisht, edhe në shqip. Ai tha që Partia Demokrate në Amerikë e bëri parti komuniste, socialiste, dhe e tha, desh të burgoste presidenti që ndodhet sot. Të dashur shqiptarë, ajo nuk është parti komuniste. Në Amerikë janë dy parti, Partia Republikane dhe Partia Demokrate. Ato janë pothuaj gati të njëjtat. Kur është çështje e kombit, ata janë të bashkuar. Të dashur shqiptarë, zotnia që fola e bëri Partinë Demokrate në Amerikë komuniste. Po ashtu tha dhe për kryeministrin e Shqipërisë e përmendi tekstualisht kështu. Më 2024 Amerika socialiste desh ta fuste në burg presidentin e Amerikës. Dashur shqiptarë, presidenti i Amerikës ka vajtur 28 herë në gjyq, çështje ordinere, jo politike. Pra, zotnia ka erdhi këtu dhe e zuri dhe ministri, kryeministrin e Shqipërisë. E tha, më 2025-ën, socialistët duan të zhdukin demokratët, jo shqiptarë. Ata nuk zhdukën demokratët, po zhdukën njëri tjetrin të korruptuar, si PS-ja dhe PD-ja a janë së bashku. Unë u thash që zotnia s'ka erdhur në emër të Amerikës, në emër të Kongresit, në emër të Senatit, edhe me keqja, Berisha ka thënë që ai ka erdhur në emër të kryetari i Partisë Republikane, që ai s'e njeh fare Amerikën, as Republikën, as Demokrat. Ai është xhambaz. E ka erdhur. Po sot në mëngjes të dashur shqiptarë, kanë erdhur për të verifikuar nga Amerika ata njerëz që janë e që arrestojnë, po e shikojnë ku vete e ku hyn, ku vjen parat dhe si transportohen natën. Dashur shqiptarë, nuk mund të gënjej. Ashtu, të nesërmen, pasi thashë unë, bëri një intervistë në televizorin Klani, edhe ka edhe emrin të bukur, Klani i klaneve, i tradhtisë antishqiptare, dhe e tha me gojën e vet se u tremb, unë tha jam privat, pra ai është privat. Të dashur shqiptarë, mos e shikoni fytyrën e tij. Unë nuk kam thënë si PD dhe PS-ja, do jenë të gjithë në burg. Pa përjashtim asnjë. Fatmiri duhet të arrestohet urgjent këto ditë. Jo vetëm Fatmiri, po të gjithë ata që hodhë bombën atomike, që o hodhë me armë dhe plasën mina e të gjitha. Pra, ajo nuk harrohet. Kanë vrarë shumë njerëz, shumë fëmijë, nënat e tyre qajnë natë e ditë, sepse nuk është gjetur e drejta. Po janë tallur dhe nëpër gjyqet, gjyqtarë, të gjithë të Shqipërisë, nuk e kam vetëm për gjyqtaren që ishte sot, po e kam për ju gjyqtarë, për ju prokurorë. Erdhi fundi. Nëse e doni kombin, nëse e doni veten, nëse i doni fëmijët tuaj, gjykoni. Gjykoni realitetin. Arrestoni të gjithë ata. Në të kundërtën. Dhe ju jeni në listën e zezë. Dashur shqiptarë. Janë mbi 2-300 veta në listën e zezë. 84 janë të quajtur analistë. E kam fjalën për ata gazetarë që dalin çdo ditë televizor. Ka disa ditë janë ulur, po jo. Pasuria e tyre do konfiskohet. Do marrën dënimin e merituar, sepse televizorët i kanë kthyer në çështje ordinere. Qëllimisht që të ulën vlerën e shqiptarëve, të ulën vlerën që ne kemi një nder. Shqiptarët kanë vërtet një nder, kanë një besë, kur i thonë mik e i thonë mik. Por nuk ishte parë ndonjëherë nëpër televizorit që të. Shikohen nude. Nuk është parë ndonjëherë në televizor. Disa fytyra që flasin përçart. Edhe gjuhën shqipe e kanë deformuar. Të dashur shqiptarë, e kanë deformuar se janë pa shkollë, janë pa edukatë, mendojnë se dinë ndonjë gjuhë të huaj, jo. A i shikoni në televizor veshjet e tyre? Veshjet e tyre shumë të shtrenjta. Pyetja është, nga i gjetën paratë? Përgjigja është, kanë vjedhur. Kanë vjedhur shqiptarët. Kanë vjedhur emigrantët që kur sjellën para për të ujisur shtëpinë e tyre. Kanë 32 vjet që sjellën nga emigrimi dhe akoma s'e kanë mbaruar çatinë. Sepse kryetari i komunës vetë i kërkon para. Të nesërmen i dërguar nga bashkia e rrethit i kërkon para. Ditën e tretë, vete policia, sepse shefi i policisë e dërgon që të marri para. Këtu ka arritur shqiptarë. Erdhi fundi i tyre. Ne na shkruajnë me qindra e me qindra në ditë. E njëherë të dashur shqiptarë, unë nuk dua luftatë. Unë dua që ju të vini sa më parë, intelektualët, të rinjtë, të çdo kategorie, inxhiner, doktor, të thjeshtë, të vijnë të regjistrohen, sepse këtu do ketë punë. Qeveria do të bëhet për 3 muaj qeveria teknike, qëllimisht për të bërë kushtetutën dhe programin shqiptar. Unë u kam thënë që në fillim, pensionistët e fillojnë me 600. Policia e fillon me dy javë 1200. Arsimi e fillojnë me 1200 në muaj për nxënësit e ulët që nga foshnjorja deri në klasën e pestë. Nga e pesta në gjimnaz do marrën më shumë, do arrijë deri më 2500 në muaj. Dashur shqiptarë, këta janë tallur me ju. A e shihni Berishën, ça flet? I ka marrë nga programi jonë. Para ca ditëve tha 200 dollar, pensionistët. Dje tha 500, 600, edhe ai s'di ça thotë. Po mirë më zoti Berisha, 32 vjet. Çfarë ke bërë? Edhe thua 7500 që do të heq. Po mirë, zoti Berisha, pse s'e ke hequr 7500 që? Po ti e ke firmosur atë, në 90-ën, që unë kam qenë vetë. Unë nuk dua të them shumë gjëra, Berisha, ti e di fare mirë për mua. Ti e di fare mirë kur kam erdhë më 90-ën, më 23 nëntor. Ti e di mirë që unë kam marrë Berisha. Ti e di mirë në atë tavolinë kush ka qenë. Ti e di fare mirë kur të erdha me mision amerikan, jo personal, atë ditë që u bëre president mbas një jave. A e mban mend? Kur të erdha në tavolinë, po e them hapur para shqiptarëve 7 veta? A e mban që u ulëm në tavolinë e nuk të pranova të pije kafen, t'i ndërrova finxhanët dhe ti u kuqe e ti thërrite kuzhinerin? A e mban mend këto gjëra? Unë të erdha për të thënë çfarë do bësh me shqiptarët. E bëre në të kundër. Ke thënë shumë kohë që ti ke futur në NATO. Jo, Berisha. NATO e kem futur unë. Në NATO e ka futur presidenti George Bush. Me ndihmën tonë, sepse unë jam në Amerikë. Nuk kam vajtur emigrant pune, po jam emigrant politik të Gjenevës, kur kam vajtur. Pra, puna ime nuk kam vajtur për të pastruar restorantat, po kam vajtur për, për të punuar, për të mbaruar universitetin, për të mbaruar shkollën, atje ku duhet, atje ku jam, e ku ndodhem edhe sot. Unë them shqiptarëve, të dashur shqiptarë, programi im, misioni im, është që Shqipëria të bëhet me kufi natyror. Do bëhet. Unë kam thënë që lufta e tretë botërore për nja dy shtete fillon. Turqia i largoi ushtarët drejt Evropës. Domethënë, drejt Adriatikut. Pra, lufta do fillojë. Por, jo në Shqipëri, jo në Mal të Zi, jo në Kosovë, e jo në tokën e Shqiponjave, në Maqedoninë tonë. E jo, Çamëria nuk do plasi, po do të marrëm Çamërinë. Do ngremë lapidaret që kanë vrarë grekët edhe gratë shtatzane i nxirrnin zorrën dhe fëmijë. Janë të gjithë fotografuara, janë të gjithë të regjistruara. Çamëria është tokë e shqiptarëve. Kosova është tokë e shqiptarëve. Maqedonia e Aleksandrit të Madh është shqiptar. Shkodra, Mali i Zi, Teuta janë shqiptar. Pra, e di, të dashur shqiptarë, që keni 100 vjet në vrasje. A e di fare mirë që në Lezhë dhe deri afër Beogradit që është toka jonë, patriotët janë vrarë. U vranë pa besë. U vranë gjithë shqiptarët, sidomos fëmijët e tyre i internuan, u morën shtëpitë. Në kohën e komunizmit i nxirrnin nga shtëpia dhe i linin prapa derës me ditë, me muaj në shtëpinë e vet, në shtëpinë e stërgjyshve, në shtëpinë që në kohën e Skënderbeut, të Teutës, të Aleksandrit. Këto ka bërë bolshevikët. Pra komunizmi ishte si emër në Shqipëri, por serbët kanë vrarë, vranë patriotët, ashtu dhe jugu, që ka luftuar Labëria me grekët. Sidomos, shumë herë i kanë përzënë grekët deri në kufijtë. Por, mund të jenë thyer, po kurriz nuk ia kanë kthyer. Ja pra të dashur shqiptarë, jemi gjallë. Jemi gjallë, ejani pra në toka e shqiptarëve. Kudo që jeni nëpër botë, kthehuni sa më parë. Sot, përsëri pata një zonjë të nderuar, erdhi nga Amerika, nga Florida. Erdhi sepse do Shqipërinë. Ka disa vite në Amerikë, 5-6 vjet. E do Shqipërinë. Më vjen keq tha të rri. Jam e ma e rehatshme në Florida. E di dhe ku ndodh që. Në vendin më të bukur të Amerikës. Po erdhi se e do Shqipërinë. Ejani shqiptarë. Ejani sa më shpejt. Këta të gjithë do jenë në burg. Unë u them edhe njëherë të korruptuarve. Unë u them të 1820 deputeta që kanë qenë për 32 vjet. Ata që janë gjallë. Dorëzoni gjënë e vjedhur, i dim ku i kini parat, i dim edhe sa kini, një për një, vilat që i kini, s'janë tuajt më. Parat që kishit nëpër bankë, janë të bllokuara. Dilni para shqiptarëve, kërkoni falje, që t'i rrisni fëmijët, të jeni edhe ju shqiptarë. Nëse ju nuk e bëni, e keni me ditë dhe ju. Ti 1820 deputetë për 32 vjet. E kam fjalën 32 vjet shqiptarë se ju e thoni 35. Unë e kam fjalën që atë ditë që Berishi, Berisha u ul në karriket. Që atë ditë që 7501-shin e shfrytëzuan për të vrarë shqiptarët vëlla me vëlla. Të dashur shqiptarë, të gjithë ata që kanë patur pasuri, do të marrë. Shqiptarët nuk kanë qenë aq të pasur. Kanë patur tokë, kanë patur bujqësi, blegtori, do të marrë. Po do marrën ekstra. Juve do t'u duket e çuditshme. Janë 1 milion e 200 vila dhe hotele në bregdet. I kanë bërë të huajt. Menduan se na i hodh. Po jo. Ata s'e dinin planin tonë. Pra do t'i gëzoni ju shqiptarë. Unë e di që ju s'keni shtëpi. Unë e di fare mirë që jetoni me një dhomë. Shumë të rinj nuk martohen se s'kanë shtëpi. Ku të venë? Janë pa shtëpi. Shumë njerëz janë në emigracion nuk kthehen dot se s'presën dot biletën që të vinë, sepse kanë hallet e tyre. Kanë fëmijë. Kanë të udisën shtëpinë e tyre me qira. Pra. Të dashur shqiptarë, unë desha t'u thosha një diçka tjetër, po do të le për radhën tjetër. Do habiteni ju. Ka shumë rëndësi. Ka shumë rëndësi. Po vetëm një do të themi do të kuptoni. Është viti 90. Do filloj nga zero. Ndofta më kuptoni. Ndofta do më kuptoni shumë mirë. E lem që në kohën e komunizmit të Ramizit, nga zero. Fillon nga e para. Kush është i zoti, kap karriken. Kush është i zoti, me tregëti. E njëherë të dashur shqiptarë, para se t'u them natën e mirë, ju uroj nga zemra, Krishtlindjet, Pashkët, si krishterët, si ortodoksët dhe katolikët, sepse janë ndarë në tre pjesë. Por, e njëherë, gëzuar Pashkët dhe mos rrini të qetë, derisa të bëhet Shqipëria me kufi natyror. Mos u gënjeni, se nuk ka zgjedhje, ka arrestime. Natën e mirë dashur shqiptarë, shikohemi të martën, meqenëse të hënën e kanë kthyer për Pashkët. Unë e kam ditur që është e dielën, por po e kthejnë të hënën. Këta zotni shqiptarë, po e kthejnë si të duan, bëni Pashkët të dielën, e të hënën, bëhuani qefin këtyre, këta kërkojnë të ndryshojnë fetë tona. Të dashur shqiptarë, si musliman, katolik, ortodoks, bektashinj, ne jemi një racë. Ne jemi i këtij flamuri, ne jemi i shqiponjave, pavarësisht, nuk na fut dot më në sherr njeri, ti je musliman e ti katolik krishterë. Natën e mirë dashur shqiptarë, jepnia dorën njëri tjetrit dhe Shqipëria me kufi natyror, që në Kosovë, Mal të Zi, Maqedoni dhe Çamëria jonë. Natën e mirë.